kemi artu me shoqnin time, matura 2015, Besi Anita, kini kujdesë, kemi Monopoly, kemi Django Django nesë, Uno dhe Calceton, me dënime. E puna është Besi dhe Arniton do ta... Si me ile? Besi tani do hajë një drutë të mirë, dhe kokën këtu mbi tavolinë dhe do t'japim dënim fantastik. Tre, quattro, shkurta bici, edhe vegani, edhe vegani. Shkurt. Udojë, udojë, nuk e di, ti tani duan natë, udojë, tu ule. Matura 2015, qëfar dënimi t'i japi Marnitës? Na botin e të drema parë. Qovë, shpej. Kumi? Me karinje. So good, come on, you got it wrong. To prove I'm right, I put it in a song. I don't know why, you're being shy. Se që ka qënë një gjë këtu, ka qënë karikja, ku shë mori? Besi me siguri. A shusë, a i me zhra dhe ikon. O, që farë dhe e lajt dutë. Ajtë se erdi, dimri, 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 dimri në shpita. Ua! O, Arnita. E di që halli kamon. Se ne jemi rini e djegur mi Arnita. Jemi këtë djegur. Nuk e ke një... Ne jemi të djegura të përvëlluara deri në dhimbje. A e di ki marasës, ma do një rikëtë.
Po shikoj pak në ekran një figurë të përsosur dhe në sytëtimin televizionin e Klan. Shumë komponent të kombinuar siç duhet. Anita dhe Besi. Do të gjesh se do thuaj për juve. Na solli një tjetër fragment filmi, shumë bukur Albinako. Sigurisht një numër shumë impenjativ, po hy direkt në vlerësim. Një 4 për një pjesë kolegëve tuaj që kanë guximet e tallën edhe qeshin gjatë një numri të jashtëzakonshëm, edhe padyshim një 10 për juve si çift. Bravo. Albona. Një performancë mrekullueshme, 10 për mua. Robert. Më pëlqeu shumë Rënita, më duk si një manga që del nga fletët e e revistave manga. Edhe e lexueshme shumë bukur me një profil jashtëzakonisht transparent. Është krejtësisht, domethënë, një sukses. Fytyra e Rënitës. Por dhe Besi, një luftëtar i fortë, don shumë në karakter që të dy, shumë situatë interesante, intriguese, vërtet luftarake. E realizuar shumë mirë, 10. 3 vjeta, me 10 absolute shkojnë në formën e mbretit Anita dhe Besi, bravo!